di them që të falenderosh dikë është shumë e vështirë. Mirënjohja është një virtyt që ne na ushqehet që në vegjëli. Kur themi faleminderit sapo blejmë diçka në market apo edhe kur përshëndesim dikë dhe i themi faleminderit pasi na përshëndet. Por është një virtyt që ushqehet me kohën, ushqehet me vitet edhe vjen një moment që ne themi faleminderit ndoshta edhe pa menduar mirë fjalën. Themi faleminderit sepse duhet ta themi. Ti thuash faleminderit dikujt në këtë moshë unë jam 25 vjeç me një rrugtim unë do thoja të shkurtër në media me atë që unë kam synim të bëj. Është e vështirë sepse janë shumë njerëz që të vinë në mendje njëkohësisht. Mendon miqt, ata që të rrin pranë çdo ditë dhe thonë që çdo gjë do shkoj mirë, edhe kur gjërat nuk janë mirë. Mendon gjithashtu edhe kolegët, ata që punojnë me ty në teren çdo ditë dhe përpiqen që të jenë bashkë me vizionin tënd dhe të bëjnë më të mirën për finalen, për produktin që ne transmetojmë tek shikuesi. Por kthen syt pas dhe mendon edhe familjen. Për 25 vjeçare të falenderoj familjen është më se normale, sepse themelin e falenderimit dhe respektit ne të gjithë e mësojmë po aty. Por unë veçanti sot në këtë hapësirë që vërtet ju falenderoj ju që ma keni kushtuar, pra të parë që falenderoj jeni ju, kjo falenderim është për nënën time. Është shumë i vështirë raporti që ndërtojnë vajzat me nënën e tyre, për vetë faktin se nëna kërkon gjithmonë që vajzat të bëjë një rrugëtim do shta më të mirë se që ka bërë ajo vetë. Ndërsa raport që unë kam patur ka qenë, le themi, një raport normal nën vajzë, duke marrë më të mirë atë saj dhe pse në adoleshensë mund të kemë thënë që jo, ti s'ke të drejtë, ti nuk e di se si bëhet kjo, sepse atëherë shoqëria jo që merr vëmendje. Por me kalimin e kohës kam kuptuar që ajo ka patur gjithmonë të drejtë në gjithçka më ka thënë, për gjithçka që më ka përgatitur. Dhe nëse unë jam kjo që jam sot, jam falë në nësë time. Ky falënderim është për atë sepse nuk heziton që çdo ditë më marrin telefon, ne u bëm 8 vite tashmë që nuk jetojmë bashkë. Dhe më merrin telefon dhe më pyet se si shkoi gjithë dita ime. Ajo është telefonata më e çmuar e gjithë ditës, sepse pikërisht për ato pak minuta ka nevojë kushdo nga ne që është i rrëmbyer nga puna, nga sikleti i përditshmes dhe nga monotonia deri diku. Momenti që të pyet se si je, si ndjehesh, nuk është një moment do si do. Dhe sa po bëhem gati, them që mirë, mendohem dhe them që ndoshta mund t'i them vërtet se si ndihem dhe i them ndoshta edhe një problem që se kisha menduar se doja thoja. I them që jam ndjer keq, mund t'i them që kam patur një ditë shumë të vështirë në punë, ka ndodhur një ngjarje shumë e keqe, të cilën ndoshta se kam ndarë me askënd, por kur ja them asaj duket sikur heq një peshë të madh. Të madhe nga supet, është ndritë e zëri kur flasë për të. Aji është momenti më i vyër i ditës, kur flasë me të pikërisht. Madhe babi bëhet shpesh gjelos që unë flasë me të, por nuk i them faleminderit. Dhe pikërisht për këtë gjë, realisht më vjen keq, që nuk i kam thënë faleminderit aji sa duhet, për gjithë shka ajo ka bërë për mua, dhe për gjithë këshillat e vyëra që më kanë thënë, për cilat shpesh kam thënë edhe që nuk janë të drejta. Është telefonata, është kujdesi, jam për këdheljet, është momenti që i më komplimenton punën që unë bëj, dhe shpesh herë thot për kjo prina të babit, gjithmonë që i kam qëra sajnë daj dhe jam bërë një vajzë e mbarë. Kështu që faleminderit mam, faleminderit që jem munduar kaj shumë, që unë të jem një njeri për ullur, të jem njeri sjellshëm, të bëj punën duke patur parasysh njerëz dhe tjerë që më rrethojnë dhe jo vetëm veten. Faleminderit që u mundove kaq shumë që unë sot të jem këtu dhe t'i them ndoshta jo ty, por të gjithë atyre që punojnë çdo ditë faleminderit disa herë.